Kryeministri Sali Berisha u bëri thirrje sot kryetarëve të komunave dhe bashkive që të shumëfishojnë përpjekjet për një zhvillim të qëndrueshëm të vendit. Në konferencën kombëtare Qeverisje Vendore e fortë dhe efektive nëpërmjet rritjes së bashkëpunimit drejt qeverisjes së mirë, të organizuar nga Këshilli i Evropës, kryeministri kërkoi nga krerët vendor konsolidimin gjithnjë e më shumë të një qeverisje të mirë për përballje me eficiencë të problemeve. Një vend i cili trashëgoi një traditë inexistente në qeverisjen vendore po ndërton sot një infrastruktura më moderne, një qeverisje vendore më të konsoliduar në rajon. Në lëvizje kuantike të Shqipërisë, qeverit vendore ka luetur dhe luet një rol ndër më të rëndësishmit. Projekti ynë kryesor është Shqipëria Europiane, e cila ofron qytetarëve të saj jetesën e standardeve europiane. Kusht ky kryesor antarësimi i vendit në bashkimin europian. Në këtë përpjekje të madhe, asgjë nuk ka më të rëndësishme se eficiencën e qeverisë vendore, se eficiencën e qeverisë qendrore. Ju garantoj se qeveria ime mbetet e vendosur në bashkëpunim të ngushtë me ju të thelloj dhe konsolidoj gjithnjë më shumë autonominë e qeverisjes suaj. Sipas kryeministrit, i arritur disa herë financimet për qeverisjen vendore, është vendosur një partneritet i shkëlqyer me qeverisë qendrore dhe vendore në fushën e investimeve. Janë ndërmarrë hapa të rëndësishëm në fushën fiskale dhe është vlerësuar autonomia në menaxhimin e territorit. Dy muaj më parë, qeveria ka lënë ligje të cilat unjohin ju të drejta, këshillave të komunave dhe bashkive, që më parë i kishte vetëm parlamenti. Tirana ka filluar procesin e partneritetit publik-privat. Do të dëshoja që ky shembull i bashkisë të Tiranës të merret nga të gjitha njësit e tjera vendore, mbasi përbën një avantaj shumë të madh për ju. Unë jam i vetëdijshëm se problemet kryesore tua janë problemet financiare. Në përpjekjen e parë, në cilën qeveria vendosi të kaloj tërësisht taksat e biznesit të vogël në autoritetet e qeverisë vendore, nuk mund të them se patëm sukses të madh. Kryeministri Berisha ka kërkuar nga të zgjedhurit vendor të vendosin standardet më të mira për mbrojtjen e mjedisit, ndërsa ka rikujtuar se shoqëria jon përpara 20 vitesh ka qenë rurale. Kreu i qeverisë kërkoi nga vendorët të mos udhëhiqen nga psikologjia rurale, por të vendosin standardet më të mira për mbrojtjen, pastrimin dhe zhvillimin e mjedisit.